ushtrimi 17. Zgjidh ekuacionin 2 në fushë x bares me 2. Kemi një ekuacion eksponencial. Për të zgjidhur një ekuacion eksponencial në përgjithësi, kthejmë të dyja anët në fushime të njëjtën bazë. Në rastin tonë kemi gati, kemi bazën e numrave 2, kemi 2 në fushë x bares me 2 në fushë të parë. Pasi kemi kthyer në të njëjtën bazë, ekuacionin zgjidhet duke barazuar fuqit, barazojmë fuqit dhe marrim zgjidhjen x të barabart me 1. Pra dyshi në fushën e parë është i barabart me 2. Kërkesa tjetër thot gjej vlerën e as në barazimin 7 në fuqi 77 minus 7 në fuqi 76 bares me 7 në fuqi a shumëzim 6. Për të gjetur vlerën e as, këtu fillimisht kryejmë një faktorizim në anën e majt të barazimit. Me qënë se kemi 7 në një fuqi, atër faktorizojmë 7 në fuqi më të vogël që është 7 në fuqi 76. Duke faktorizuar në klapa do kemi 7 në fuqi 77 pjestuar me 7 në fuqi 76. Në falni betet një 7 minus. Nga kufiza e 2 të në betet një mish, me qënë se kemi faktorizuar 7 në fuqi 76. Dhe kjo e barabart me 7 në fuqi a, që shumë zonë 6. Tërë kemi 7 në fuqi 76, shumë zim 7 minus 1 bëjnë 6, bares me 7 në fuqi a, shumë zim 6. Qëfar vëmë re? 6 në kemi në të dyja anët, kështu që po të pjestojmë të dyja anët me 6, do kishim 7 në fuqi 76, bares me 7 në fuqi a. Kemi përftuar një ekuacion eksponencial tani, me qënë se kemi në të njëjtën bazë, barazojmë fuqit dhe marim vlerën e as të barabart, pra me 76.